Përpara se të shkojmë atje, do të shkojmë me fjalën e Zotit Berisha në këtë moment, e dije kë. Për të falëruar përzemërsisht të gjithë ata qytetarë shqiptarë, të cilët kanë ardhur nga 10 vende të kontinenteve të ndryshme për të firmosur sot me votën e tyre ndryshimin. Mirënjohja ndaj tyre është e pakufishme. Së dyti, unë do të falëroj përzemërsisht të gjithë ata qytetarë shqiptarë që nga ora 7 e mëngjesit gjerë në këtë kohë, janë paraqitur dhe kanë hedhur votën e tyre në kutit e votimit. Kanë kryer pra një detyrë kushtetuese jashtëzakonisht rëndësishme për vendin, për veten, familjen e tyre. Së treti, u bëj thirrje të gjithë qytetarëve që ende nuk kanë votuar të votojnë, të paraqiten në orët në vazhdim pranë qendrave të tyre dhe të votojnë si një shërbim jashtëzakonshëm që i bëjnë vendit, që i bëjnë vetes dhe familjes tyre. Së fundi, garantoj qytetarët se opozita po mbikëqyr me sukses të plot këtë proces, ajo sot është më fuqishme se kur. Vota e tyre ka mbrojtjen absolute të opozitës shqiptare. Çdo lloj përpjekje që po bën narko-administrata, narko-shteti, është e destinuar të dështoj, të dështoj dhe vetëm të dështoj. Qytetarëve u them gjithashtu, policia ka marrë pushim sot, por pavarësisht nga kjo, ju votoni si njerëz të lirë. Opozita do të mbrojë dhe po mbikëqyr çdo votë tuaj. Faleminderit.